Arrestohet vrasësi vrau me thigruan, ngjarjen e zbuloi pronari banesës, debatuan gjatë gjithë natës. Policia e Shkodrës ka arrestuar 58 vjeçarin amerikan Brendon Saporito, që mëngjesin e së premtes vrau me thig bashkëshorten e tij në një banesë të marrë me qira në qytetin e Shkodrës. Në momentin që ka kryer krimin, 58 vjeçari ka qenë në gjendje të dehur, teksa pas vrasjes së bashkëshortes ka tentuar të dëmtojë edhe veten. Çifti amerikan kishte një ditë që ndodhej në Shkodër, ku po qëndronin në një banesë të marrë me qira. Pikërisht, pronari i banesës ishte ai që zbuloi krimin e rënd dhe më pas ka lajmëruar edhe policinë. Përpara hetuesve, ai ka pohuar se gjatë gjithë natës çifti i turistëve kishin debatuar, aq sa ai kishte tërhequr vëmendjen disa herë për shkak të zhurmës së krijuar.